Një mbrëmje plot emocion solli për të gjithë të ftuarit koncerti I Orkestrës Simfonike së Radio Televizionit Shqiptar I zhvilluar mbrëmjen e së premtes në Teatrin Migjeni të Shkodrës, një koncert unik në drejtimin e dirigjentit Alexander Walker nga Anglia dhe pianistit Levis Gjergji, si dhe të instrumentistëve profesional, kanë krijuar një atmosferë festive me tinguj magjepsës. Orkestra interpretoi me mjaft mjeshtëri notat muzikore të kolozëve të emrave të njohur të muzikës klasike botërore. Pjesë e këtij eventi ishte dhe solisti nga Shkodra, Levis Gjergji, për të cilin kjo natë është e paharrueshme. Tani jam shumë I kënaqur, shumë I gëzuar me reagimin e publikut, se si u prit kjo vepër, është një vepër shumë e vështirë. Si për orkestrën, ashtu edhe për mua, për pianon. Po ne po amo gjithsesi, e kemi pas fatin që kemi pas një dirigjent shumë të mirë. Pra ne kemi arritur që të koordinohemi edhe ta sjellim në nivelin, besoj në nivelin e duhur. Patjetër edhe mo reagimi I publikut e vërtetën këtë gjë. Në programin e kësaj mbrëmje u luajtën variacione simfonike, piano dhe pjesë muzikore në harqe. Koncerti u prit mirë nga publiku shkodran, pas çdo performancë nuk munguan duartrokitjet në shenjë vlerësimi.